Mirë mëngjes të gjithëve. Kudo që të ndodheni, një përshëndetje ngrohtë nga studio RTS Shkodrës. Ata burra që shprehen se gruaja është gjysma ime, natyrisht shpirtërisht ndjehen të plot. Dërsa ata që ushtrojnë dhunë mbi gratë, patjetër që ndjehen shumë të minimizuar në personalitetin e tyre. Sot do të ndalemi në këtë tematikë, në dhunën me bazë gjinore. Në studio kam ftuar avokaten Edlira Bylo. Mirëmëngjes Edlira. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Ju falenderoj shumë për ftesën. Kënaqësi që ju kam në studio. Në këtë emision sot dhe sidomos për pranimin pranë jush. Faleminderit. Edlira, natyrisht është një problematikë sa aktuale, aq edhe që vjen nga hershmëria. Cila është panorama e saj sot? Problematika dhunës në familje është një problematikë që prek shumë sfera sot. Por sidomos ajo e dhunës gjinore i referohet dhunës që ushtrohet një personi për shkak të gjinisë. Ajo mund të jetë dhunë fizike, psikologjike, emocionale, dhunë seksuale. Pra, këto forma dhunët të cilat ushtrohen mbi këtë person për shkak të gjinisë. Dhe sot shumë gra dhe vajza në botë privohen nga drejta tyre themelore, e drejta për të jetuar një jetë pa dhunë, e drejta për të qenë të lira dhe të sigurta në zgjedhjet e tyre, e drejta për të jetuar një jetë të pavarur dhe një jetë komplete të plotë si grua, domethënë. Normalisht nëse referohemi dhunës me bazë gjinore, por dhe dhunës në përgjithësi, mund t'i referohemi faktit që viktimat shpesh ndodhen në presionin shoqëror, i cili shumë shpesh i pengon ato për të marrë hapat e duhura dhe për t'ju drejtuar institucioneve, dhe shpesh tërhiqen për t'a kallëzuar dhunuesin, sepse kanë frikë të përballen, por kanë frikë dhe nga opinioni i shoqërisë, nga presioni që i bëhet nga shoqëria, nga këto ide, domethënë që i ka përcaktuar rolet e gruas dhe rolin e burrit në shoqëri, dhe ideja që viktima duhet të duroj, nëse shikojmë domethënë në raste të veçanta, është diçka që mbizotron në këtë rast. Pra, ne kemi duruar, do durosh dhe ti. Pastaj, nëse do t'i referohemi pjesës legjislacionit, jo çdo vend në botë ka legjislacionin e duhur për të mbrojtur viktimat, dhe së fundmi kur këto viktima gjejnë guximin për të kallëzuar, për të ju drejtuar drejtësisë, për të marrë të drejtat e tyre, shumë shpesh përballen me riviktimizimin, paraqyjimet, burokracitë, të cilat i stepin dhe i largojnë nga vendosmëria e tyre. Nëse do t'i drejtoheshim për një çast disa shifrave që e tregojnë pranimin e kësaj dhune, çfarë gjejmë? Nëse i referohemi shifrave, një nga 5 gra në Europë dhunohet, përjeton dhunë me bazë gjinore. Dhe nëse shikojmë shifrat aktuale, do shikojmë se ato gjithmonë tentojnë të jenë në rritje. E kam thënë dhe vazhdoj ta përsëris. Dhe pse ndodh kjo? Jo sepse fenomeni nuk ka qenë më përpara, por se viktimat kanë filluar të dalin më tepër në dritë, të dalin nga kuadri i dyerve të mbyllura dhe të kërkojnë të drejtat e tyre. Ama gjithmonë mbeten problemet që unë theksova më përpara, që është shumë e vështirë e para të përballesh me opinionin, e dyta ndoshta edhe me familjet e tyre që nuk i mbështesin, dhe e treta kur ato përballen me individ të cilët i bëjnë të ndjehen keq dhe i riviktimizojnë. Dhe sidomos stereotipet gjinore kanë një aspekt shumë të rëndësishëm, sepse normalisht shoqëria është e mbrojtur në një mënyrë. Ku i kanë rënë këto shkaqe që natyrisht janë shumë frenuese? Shkaqet janë nga më të ndryshmet, por e para është, domethënë, formimi që fillon që nga familja. Formimi që në familje, formimi në shoqëri, dhe ajo dëshira për të qenë të atakuar tek e vjetra, jo tek vlerat, por tek ajo, tek ai lloj formimi në aspektin negativ, i cili tenton të shtyp dhe të mos lejoj për të sjell ndryshime, për të sjell të rinj dhe diçka e re, ndoshta me të cilën është përballur shoqëria
maskiliste patriarkale është edhe zhvillimi i gruas, emancipimi i saj. Roli, dalja këtij roli jashtë e kornizës së atyre punëve të shtëpisë apo atyre gjërave të vogla që është në pritshmëri dhe disponim të bashkëshortit, të familjes së bashkëshortit, edhe kështu me radhë, domethënë. Natyrisht mbi çdo gjë mund të mbështetet mbi një bazë ligjore. Çfarë thot baza ligjore në mbrojtje të gruas kundër feminicidit? Feminicidi është një fenomen i cili së fundmi ka marrë dhe po merr për masa gjithmonë më të mëdha. E shikojmë edhe në përditshmërinë tonë, nga rastet mediatike çfarë s'po dëgjojmë, por e shikojmë edhe në botë, është diçka e pranishme kudo. Një lëvizje feministe para disa viteve ishte, domethënë, ideja që ndërprerja e energjisë elektrike, ndërprerja e dritës, errësira ja si është bota pa gruan. Dhe lëvizja e sotme është diçka tjetër, një frymëri, asnjë justifikim, sepse çdo justifikim që shoqëria i jep dhënuesit, struktura i japin dhënuesit, ne vetë ndoshta kërkojmë shkaqet e veprimeve që e kanë çuar këtë person për të dhënuar. Pra këto justifikime i japin një fuqi të caktuar. Kemi raste të freskëta. Po, kemi raste plot fatkeqësisht. Edhe së fundmi, domethënë. Një aspekt tjetër më i riu i fundit fare se për shembull janë shkaqe të probleme familjare, siç janë alkooli, bigjozi, siç kanë qenë më përpara, domethënë, shkaqe të ndërhyrja familjarëve, për shembull, edhe kjo shkakton shumë konflikte ndërmjet palëve. Ndoshta fakti që mentaliteti që ky burr është mërzit me atë bashkëshortë, me atë gru, mënyra se si pritshmëria që ka shoqëria prej tij është që ai të jetë i fortë, mënyra që gjen për ta larguar atë nga jeta e tij është edhe dhuna në shumë raste të tjera. Ose në sensin e kundërt, nuk dëshiron që ajo të jetë e lirë, nuk dëshiron që ajo të ketë një personalitet të pavarur. Krahas atyre rrënjëve, po i them patriarkale të trashëguara, opinionin natyrisht ndikon edhe për mirë edhe për keq. Po. Ka shumë mbështetje ndaj rasteve kur ato ndodhin në dhe janë raste fatale, por si duhet të jenë në vazhdimsi që të mos mbërrihet deri në atë akt final. Kjo është shumë kryesorja e rëndësishme është parandalimi gjithmonë. Parandalimi. Cilat janë rekomandimet më të fundit të për mbrojtjen e viktimave. Po së fundmi, fatmirësisht, është një strategji e re për viktimat. Pse është menduar kjo strategji? Është menduar sepse po ndodhin ndryshime të rëndësishme edhe në kodet përkatëse, në kodin civil, penal, familjar dhe kështu me radhë. Por ndryshimi i kodeve, ndryshimi i ligjeve kërkon përshtatja, kërkon pa kohë. Dhe për të fituar kohë është propozuar kjo strategji, e cila mbron dhe jep të drejta më të fuqishme, pothuajse absolute viktimave, të cilat kur të përballen me ato institucione, kur të kërkojnë të drejtën e tyre, të jenë më të fuqishme, më të armatosura nga ana ligjore. Për shembull, ndeshemi me urdhër mbrojtje. Po, me urdhër mbrojtje. Shumë i përhapur kohët e fundit. Si paraqitet kjo masë, sepse ju vazhdimisht merreni pikrisht me mbrojtjen e këtyre viktimave. Çfarë efekti ka? Urnat mbrojtës kanë një efekt ligjërisht, është një efekt imediat. Është një nga format më të mira të mbrojtjes dhe më përshtatje që kanë ardhur së fundmi, gjithmonë më tepër i jep të drejta gëzimin e shumë të drejtave këtyre grave. Pra, nëse ti supozojmë je në një proces familjar dhe je një viktim, nëse në aspektin civil ke marrë një garanci përmes të urdhrit, edhe gjykata familjare e seksionit familjar duhet operojë në një linjë të njëjtë me seksionin civil. Domethënë, ose ndonë në të vërtetë. I jep edhe fuqinë që të ketë njëkohësisht të drejtën për të aplikuar procedurën civile, por edhe procedurën penale. Që dhunuesi të shkojë përpara drejtësisë, të kallëzohet, të jepet mbrojtje kësaj viktimet, pra që i nuk duhet t'i afrohet, nuk duhet t'i afrohet fëmijëve. Janë të zbatueshëm në praktikat e përditshme. Nga aspekti ligjor janë të zbatueshme. Vendimet përgjithsisht janë të mira sepse bazohen në ligjin për dhënën marrëdhënie familjare. Në aspektin praktik pastaj është e vështirë. Është e vështirë se pastaj hyn edhe pjesa sociale që thashën më përpara, se nga njëherë edhe vetë viktima tërhiqet, nuk është e para herë që tërhiqet.
Dhe nëse kanë kërkuar një urdhëmbrojtës, thonë jo, nuk e dua më tani sepse jam pajtuar, jam në raporte të mira, duhet të qëndroj së bashku e kështu me radhë. Edhe rekuperimi pastaj është cikli dhunës që herët e vonë pa për të përsëritur prapë. Që natyrisht viktima futet në një cikël dhunë, një vorbull që ka shumë të vështirë të dalë pastaj, domethënë emocionalisht, por edhe kushtet, mungesat ekonomike dhe problemet që ka, domethënë financiare, e detyron të rikthehet prapë aty dhe shumë shpesh marr pyetjen edhe nga kolegë, nga miq, nga të afërm, pse kthehen, pse vazhdojnë të jetojnë me ta. Po, duhet ta mendojmë që ato kanë fëmijët së bashku me ta, dhe ndoshta përgjegjësia e rritjes së fëmijëve është shumë e rëndë, është shumë e madhe. Ndoshta s'kanë mjetet monetare, e shikojnë situatën të errët, nuk kanë gjetur një mbështetje. Familjarët i kanë thënë të durojnë, dhe kështu me radhë pastaj cikli i dhunës vazhdon. Si përfundim në shumë aspekte, në shumë raste një grua është e pambrojtur. Shumë raste fatkeqësisht një grua është e pambrojtur, edhe pse ligji e mbron. Por fatmirësisht kur vjen në jetë diçka e re dhe strukturat tentojnë të angazhohen maksimalisht lidhje me këtë problem, mendoj që diçka e mirë gjithmonë ka për dalë. Sigurisht që vullneti fillon në radhë parë nga vetja. Sa ne jemi kërkues në mënyrë që në momentin që ne i njohim këto të drejta, pastaj duhet jemi kemi vullnetin për t'i vënë në lëvizje. Unë mendoj se janë shumë problematika që lidhen me këtë temë. Problematika që në radhë të parë, ashtu siç edhe ne bashkëbisetuam, lidhen me bazën e formimit, në atë që është vatra e parë, që është familja, që është edhe shkolla. Dhe shkolla, po. Çfarë roli luajnë edukimi në hershmëri i djembe, i vajzave, mënyra që ata të bashkëpunojnë me njëra tjetërën, edukimi prindror, sepse janë fenomene dhe halka të një zgjiri të ndërthura. Janë të ndërthura pa diskutimisht. Baza, bërthama, themeli, gjithmonë mbetet familja. Një familje e shëndetshme ka për të gjeneruar individ të shëndetshëm. Një familje e sëmur do të gjeneroj pa fundësisht individ të sëmur, dhe në momentin që këtë cikël dhune do të nërpritet. Dhe për të ndërprerë këtë cikël dhunet, duhet angazhimi maksimal i gjitha strukturave. Shteti ka detyrimin ligjor dhe detyrimin moral për të mbështetur viktimat, për të mos i lënë rastet e dhunës të derivojnë deri në humbjen e jetës së tyre, domethënë. Dhe që nga ky moment zgjidhja më e mirë gjithmonë, përveç se vënies në lëvizje të gjitha strukturave, policisë, prokurorisë, gjykatave, shërbime sociale dhe kështu me radhë, të cilat duhet të jenë shërbime të bashkërenditura dhe imediate, i rëndësishme është edhe edukimi i brezave. Madje kjo ndoshta është ajo që vjen e para, që në shkolla fëmijëve duhet të instruktohet formimi gjinor dhe duhet të mësohet respekti për tjetrin, respekti për tjetrin pavarësisht nga gjinia, pavarësisht ndoshta nga ngjyra e kështu me radhë, raca, nga bindjet personale dhe kështu me radhë. Pra, në momentin që ky brez të të ri njihen për të zgjidhur problemet me dialog dhe jo me dhunë, arrin të krijojnë edukatën për të krijuar empati me tjetrin, edhe dhuna do të shmanget dhe mbi gjitha ti mësohet që dhuna është një veprim, është diçka e gabuar. Thelbësisht qëndron është një problem edukimi në themelin e jetës çdo individi, e më pas gjeneron problematika të shumta. Në fakt, cilat janë disa nga mundësitë e ndihmës që i jepet grave të dhunuara? Gratë e dhunuara në radhë të parë si mbështeten. Mbështeten. Dhe çfarë thon rekomandimet e reja? Dhe rekomandimet e reja. E para është domethënë e drejta e informimit të viktimës. Viktima duhet të njohë absolutisht të drejtat që ka. Sepse kur nuk njeh të drejtat, nuk është në gjendje të kërkoj dhe nuk din të zgjedh. Pra ka të drejtën të mbrohet, ka të drejtën të mbështetet, ka të drejtën të ngrejë zërin, ka të drejtën të dëmshpërblehet, ka të drejtën të mbrojë jetën e saj dhe jetën e fëmijëve të saj. Pra janë një sort të drejtash që viktima ka dhe për cilat duhet të informohet patjetër. E dyta pastaj janë shërbimet sociale. Ky informim si bëhet? Informimi normalisht bëhet përmes strukturave,
përmes medias, që media duhet të jetë shumë aktive vazhdimisht sepse jep ato mesazhe okulte të cilat ne i marrim edhe në mënyrë indirekte, qoftë kur jemi duke dëgjuar një radio apo jemi duke parë një lajm në një moment të caktuar, domethënë. Aspekti i rëndësishëm i informimit është që ne si avokat, si përfaqësues ligjor, ve gjykata në momentin që viktima është në gjykim, hyn në seancë, i jep domethënë formatin me të drejtat që duhet i njohë paraprakisht përpara se të shkojnë në seksion gjyqësor. Pastaj janë edhe këto organizatat jo fitimprurëse, të cilat Këshilli i Evropës, Konventi i Këshillit të Evropës ose Konventi i Stambollit i ka dhënë një vlerë të veçantë sepse ato vakume që kanë ekzistuar nëpër instanca që nga kohët e hershme apo në legjislacion apo në shumë aspekte të tjera, shoqatat i kanë organizatat i kanë mbuluar mjaft mirë. Ama ku është defekti kësaj pjese? Është se funksionon mbi bazën e fondeve dhe shërbimet ndërpritën dhe prandaj pastaj kemi prapë një vakum. Dhe për këtë arsye, Konventi i Këshillit të Evropës nxit të gjitha strukturat që të mbështesin viktimat, po nxit edhe organizatat dhe fondet që të jepin këtyre organizatave nga shteti. Që një ndër të drejtat është edhe e drejta të dëmshpërblehet. Njënër të drejtat, do më thanë, në risit e fundit, që është kjo strategia për viktimat, e para është funksionimi maksimal i strukturave në mbështetje të viktimës dhe ndëshkimi për personat të cilët nuk do të bëjnë si duhet detyrën e tyre në mbështetje e viktimave të dhunës. Në qënë se dikë? Do të shikojmë tani me kohën, sepse është një në rekomendimet e fundit që ka arë në jetë. Dhe një tjetër rekomendim është dhe dëmshpërblimi i viktimave, sepse viktimat përveç se po i mohohet dëmshpërblimi moral në momentin kur shkojnë përpara një strukturët dhe riviktimizohen aty, se nuk dua të përdori asnjë lloj termi tjetër përveç riviktimizimit, ka dhe problemin tjetër që ajo i është dashur e vetme të përballoj shumë kosto, i është dashur e vetme të përballoj jetën, jetesën e fëmijëve. Domethënë, ka psuar një dëm i cili ndoshta don kohë për të riparuar, don shërbimin psikologjik, don shërbimin social, e kështu me radhë, meriton të dëmshpërblehet për gjithë gjërat që ka jetuar. Dhe ekziston një aspekt tjetër shumë interesant tek shërbimi profesional, që është i detyrueshëm për viktimat dhe për fëmijët. Psikologët dhe punonjësit social janë një struktur shumë e rëndësishme, një profesion shumë e rëndësishëm për të mbështetë viktimën, por shumë shpesh për shkak të sekretit profesional ata janë të detyruar të mos flasin. Dhe shpikërisht Konventi i Këshillit të Evropës që jep të drejtën që në momentet të caktuara të nxjerrin këtë sekret, domethënë. Kur kjo është diçka e nevojshme për sigurimin e jetës viktimës dhe sidomos të fëmijëve të tyre. Natyrisht së bashku me gruan viktimë janë dhe fëmijët. Po. Pa diskutimisht. Këtu është një lidhje e halkave të zinxhirit, i cili mund gjeneroj përsëri dhunë ose mund kërkoj një mbështetje të jashtëzakonshme. Ne kemi raste shumë të freskta, ne kemi raste rrënqetëse, pikrisht në periudhën e fundit, dy humbje jeta, një në Kosovë, një në Shqipëri, para pak ditësh, dhe fëmijët ndoshta afër ose larg, po shumë afër, janë dëshmitar. Faktikisht, fëmijët janë dëshmitarë të dhunës së asistuar, sepse shumë shpesh janë të pranishëm në episodet e dhunshme midis prindërve, por janë edhe subjekt i dhunës, që ushtrohet direkt ndaj tyre, dhe shpesh herë bëhen edhe mjet i hakmarrjes ndaj partnerit, ndaj bashkëshortit për të hakmarr. Unë nuk mund të cënoj ty sepse ti ke marrë një mbrojtje. Atëherë do të cënoj fëmijët që ti të ndjehesh keq, që ti të vuash. Në atë moment, do me thanë, po kuptoj diçka nga media, nga rasi që trajtojmë këto personat të dhunshëm, nuk i intereson fare nëse është bashkëshorti apo është fëmija ai që humbet. I intereson ajo krenaria së mur për të quar në vend egon personale. Kjo është diçka shumë negative. Ju ndesheni edhe personalisht me këto raste. Natyrisht janë raste që mund të lançohen pa emër, natyrisht, por që në një farë mënyrë janë treguese.
janë tregues, sepse kishte arritimi që personi ka ndoshta prej shumë kohësh kalon trauma të pareparueshme. Ose në një moment të caktuar nëse nuk ka kërkuar përfshirjen e fëmijëve si subjekt i urdhit mbrojtës së bashku me veten sepse viktima nuk njihte të drejtat, kjo dhunë është ushtruar për mi fëmijën dhe ka sjell pasoja të tjera që kanë shuar edhe në procedura penale. Apo ekzistojnë problematika ku viktimat vetë janë tërhequr dhe ndoshta janë edhe gjykuar pa drejtësisht, sepse duke dashur të mbulojnë veprimet e dhunosit, kanë marrë përsi për faqe që s'kanë qenë të tyre. Dhe kështu me radhë, domethënë, këto janë problematika shumë të thella dhe kërkojnë një vëmendje shumë të madhe, kërkojnë përgjegjësi, kërkojnë në radhë par respekt për personin që të ka zgjedhë ty për ta përfaqësuar dhe për ta mbrojtur në këtë strukturë. Mendoj që në këtë profesion integriteti është shumë i rëndësishëm. Dhe ajo mbështetje që ne duhet t'i japim viktimave, një nga këto takimet që kishim për shkak të punës, njëra nga koleget po më thoshte, avokatet e viktimave janë të gjitha të qeshura. Pse thotë kjo? Po sepse këto viktima janë aq të plagosura, kanë aq shumë nevojë për përkrahje, po në radhë parë kanë nevojë ta shikojnë jetën me një përballje pozitive. Dhe të fillojnë të besojnë që mund të ndryshojnë jetën e tyre dhe sjellja jonë pozitive do t'i japin atyre guximin me të cilin ato do të jenë në gjendje të përballojnë strukturat. Personalisht si ndjeheni kur një grua ju drejtohet për problemet e dhunës në familje? Domethënë, duke patur parasysh natyrën time, domethënë pak emocionale dhe pak që tentoj gjithmonë të krijoj empati dhe të vihem në aspektin në palën tjetër që afrohet, kam mësuar të ndaj emocionale nga praktikja tashmë, sepse mund ta ndihmoj më mirë një grua dhe një viktimë dhe në momentin kur vjen te unë është edhe ajo doza e mosbesimit që ekziston tek çdo avokat në lidhje me të vërtetën, pa u siguruar vetë cila është e vërteta. Unë nuk do ta përfaqësoj një person, qoftë grua, qoftë burr, dikush që kërkon ndihmë te unë dhe është një viktimë. Është vështirë të gjesh të vërtetën. Është e vështirë, por mendoj që kam pak a shumë krijuar idenë, asnjë grua nuk i drejtohet kot një strukture. I duhet shumë mund, i duhet shumë forcë për t'i afruar këtyre dyerve. Edhe nëse mund të duket për një moment një çështje zemërimi apo një çështje xhelozie, ka gjithmonë një dozë të vërtetë brenda. Dhe siç po shikojmë ne, ka dhe raste dhunat që ushtrohen tek burrat si thetë gratë, por ama raste dominante janë gratë. Dhe sidomos në momentin që ka fëmijë, fëmia gjithmonë ka për të folur vërtetën. Gjithmonë. E vërtetë. Mirë, të kalojmë në anën tjetër. Do të thonë, tek ajo strukturë mbështetëse, siç është juristi, është avokati. Ka vështirësi në punën, ju jeni avokate, në mbrojtje të këtyre viktimave, çfarë thonë rekomandimet më të fundit që lidhen me këtë problematikë shumë të madhe që ju drejtohet në fokusin e tyre pikrisht grave të dhunuara dhe mbështetjes së tyre? Nëse do ta filloj nga profesioni juristit, avokatit, juristët e organizatave që përfaqësojnë viktimat, dua të them që ato janë persona që kanë treguar shumë guxim dhe vendosmëri në mbrojtjen e tyre dhe nuk janë tërhequr kurrë pavarësisht presioneve. Dhe kjo nuk është pak. Sepse presione ka nga gjitha anët. Fillojnë që nga shoqëria presionet. Ote, dhe lëzot gravete, po gratë e kanë fajin, për shemë, e kam dëgju këtë gja shumë herë, kush i do gratë, jo, nuk është ashtu, unë jam e drejten e para, presion, një loj presioni që vjen, për të mos folë për presionin më të mëdhaja që të gjithë juristët i përjetojnë në momentin që përballen në strukturat caktuara me palë të caktuara, por që sidomos gratë paraqykohen, diskriminohen, juristët e gjinisë femërore, stereotipizohen, ofendohen pikërisht sepse janë gra, përndiqen, kalojnë presione nga më të ndryshmet. Ama fatmirësisht një nga rekomandimet që del sot është mbrojtja e avokateve dhe juristëve të gjinisë femërore, të cilat mbrojnë viktimat. Në çfarë mënyrë? Në mënyrë që parashikon ligji. Do ketë një bazë në kod penal për këtë,
por edhe strategia e mbështet, do me thanë. Sepse nëse ne e marim aspektin e dhunës me bazë gjinore, viktima dhunohet sepse është grua. Por edhe një juriste mund të dhunohet dhe stereotipizohet sepse është grua, sepse ndoshta mund të konceptohet se nuk e bën punën aq mirë saç mund ta bënte një përfaqësues, një avokat i gjinisë maskullore, se nuk është e fortë mjaftueshëm, se nuk është e zgjuar mjaftueshëm, se është emocionale dhe kështu me radhë. Nuk është ashtu. Madje gratë janë mbrojtësit më të mira kur vjen puna për të mbrojtë fëmijët, për të mbrojtë të drejtën për jetën, për të mbrojtë viktimat. Dhe kanë bërë dhe vazhdojnë të bëjnë këtë punë me gjithë zemër. Një shumë përfaqësues organizatash, një shumë avokate, shumë profesioniste, të cilat nuk stepen dhe nuk dorëzohen dhe nuk kanë paragjykime për të mbrojtë viktimat, dhe kjo është diçka shumë e mirë, shumë e rëndësishme. Natyrisht të ndalesh në një problematik kaq të mprehtë sociale, familjare dhe sociale. Është të ulesh këm kryq në hershmërin, por edhe në të sotmen. Të marrësh shumë çka nga informacionet më të fundit në rastet që ndodhen, jo veç tek ne, por duke undalur në komunitetin ton, natyrisht shohim shumë raste që kanë mbetur fatale. Dhe ndoshta në ato momente kur protestohet ndaj një jete të humbur, zbët gjë tjetër veç se i vjet ka pak asaj aty akti të fundit të tragjedisë. Në vend që kjo luftë të bëhet përditë tek rënjët, tek ndihma që duhet të bënë, tek mbështetja, tek punësimi, tek strehimi, tek fuqizimi i gruas, tek ngritja i një opinionit çdo ditë, tek programet shkollore, tek ndjeshmëria sociale. Jo se nuk është. Jo se nuk është. Por duhet më shumë. Tepër angazhim. Është një front, janë fije të lidhura pas gjithë shmërisht njëra tjetërën. Natyrisht një grua duhet të ketë atë të drejtën për tjetuar, që është e drejta themelore e njeriut. E natyrisht duhet të mbështetet, asnjëherë të mos gjykohet. E dhirë, natyrisht problemet janë të shumta dhe të përdiqme për ju, apo janë? Vazhdimisht edhe janë nga më të ndryshmet. Dhe me thanë, dhe shumë shpesh këto persona i përkasin edhe një kategorie të caktuar me probleme edhe ekonomike, të cilat pastaj bëhen edhe shkak për problemet të tjera familjare. Megjithatë, funksionimi një mekanizmi të koordinuar, referimi është shumë i rëndësishëm, sepse këto struktura kur bashkëveprojnë me njëra tjetrën, pra si tha dhe ju më përpara, është programi i edukimit, po është dhe programi i strehimit, për shembull bonuset i qeras ose kredite buta për viktimat, të cilat i përftojnë, apo pensionit ushqimore që i lidhen këtyre viktimave në momentin kur përftojnë urdhën mbrojtës. Diçka tjetër e rëndësishme është edhe janë vendimet të cilat ja heqin përkohësisht fare përgjegjësinë prindërore prindit dhunues, që janë vendime shumë të rëndësishme dhe ndihmojnë shumë në shmangin dhe reduktimin e episodeve të dhunës. Pra janë disa... Ka lëvizur diçka. Ka lëvizur diçka. Por, nëse konsiderojmë... Rënja që ndron të edukimi. Të edukimi është e para dhe të heqja këtyre koncepte. Jemi në epokën digitale. Dhe akoma sot kjo funksion që është menduar në të mirë në njëri, po përdoret për keq. Gjuha urrejtjes në media, nxit më tepër në rrjetet sociale, nxit më tepër njerëzit për të kryer veprime të dhunshme, ja, si rasti i fundit. Media sociale është diçka që sa mirë që është, ose sa mirë që është epoka digjitale, sa mirë që janë telefonat, po që po përdoren për të përndikur, për të përgjuar viktimat, po përdoren për të shpifur, po përdoren për të krijuar situata të cilat po xjerrin më të keqen kësaj shoqërie në pa, dhe këtu do të stopohemi. Dhe si mund stopohemi? Duke filluar tek ai brez që mban të celular në përduar dhe këtë aparaturë në përduar, të edukohet se si të sillet shoqëri dhe ti përdor më pak dhe të lexoj më shumë. Kanë për pas kohë për ti përdor më tepër. Natyrisht mesazhet tuaja janë shumë domethënëse.
janë mesazhet të një gruaje që punon në mbrojtje të grave. Ju falenderoj shumë. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj mbarësi dhe suksese në punën tuaj. Vërtet, misione të vështira, por jo të pamundura. Ju falenderoj shumë juve për këtë platformë aq profesionale dhe gjithëpërfshirëse të kësaj problematike, e cila është aq e gjerë, por që mendoj që kemi prekur mjaft, domethënë sot, dhe ju uroj shumë suksese në punën tuaj dhe sa më tepër programe mediatike në mbështetje të grave. Patyshim, gjithmonë. Ju falenderoj shumë. Faleminderit juve. Mbarësi.